ishte e bukur për të kthehen në Shqipëri. Kur të kemi të fitore, të madhe, të fituar me vete. Të gjithë mbajnë mend historinë e vajzës që mobilizoi opinionin publik me luftën e saj kundër kancerit. Tashmë mund të themi me plot gojën se Ambra e fitoi luftën e saj. Media gjermane, por dhe të afërm të Ambra Medës, ka njoftuar se ajo ka përfunduar me sukses edhe operacionin e fundit, duke mundur kështu një herë për gjithmonë kancerin dhe duke fituar luftën e saj me jetën. Modeli i luftës që Ambra bëri ndaj kancerit dhe fitoria e saj janë motivi i një faqeje të publikuar në media gjermane, duke e marrë si shembull dhe frymëzim për të gjithë fëmijët që vuajnë me këtë sëmundje në botë. Të afërm të saj kanë deklaruar të lumtur se në vizitat e fundit të bëra nga mjekët gjerman, i kanë dhënë Ambrës mundësinë që më në fund pas 18 muajsh të kthehet në Shqipëri për pak ditë. Historia Ambra Medës u bë publike në media pas postimeve për ndërgjegjësim dhe ndihmë monetare që ajo bëri në faqen e saj në Facebook. Prej 2 vitesh, adoleshentja ka ngjallur ndërgjegjësimin e opinionit publik pas konstatimit se vuante nga kanceri. Publikimi i rastit të saj bëri që shumë njerëz të kontribonin duke e dërguar atë për kurim në Gjermani, pasi kjo ishte mënyra e vetme që ajo të mund të mposhtete sëmundjen. Në radhët e kontribuesve për mbulimin e shpenzimeve të operacioneve të Ambrës, janë përfshirë një numër i madh njerëzish ku nuk kanë munguar edhe figurat e njohura për publikun shqiptar. Së fundmi, në spitalin ku po kurohej, Ambra u vizitua edhe nga princesha e Mnihut. Ndërkohë që ndihmë në luftën e saj kanë dhënë dy vëllezërit Keta, kampion të boksit, ministri Veliaj, i cili dha rrogën e tij të parë për operacionin e Ambrës, si dhe shumë e shumë emra të njohur të artit dhe të kulturës.